Një shëtit jemi bicikull. Të bu gjërë dhe në deshan kesh. Që edhe senet. Në deshan kesh. Ta është po vijë, ta është në kudra lijëm. A hi një është neq. Në që. Kesh edhe i disa bicikllën. Ta është ka vijë të poshtë një është neq. Të orët e kudralis. Një me vesikull tash, o knjoqa. Edhe i kërë përpore në këm. Ndull tash të i kalim. Ju kalofshin edhe një. Ju kalofshin mirë. Kalofshin.